ke kome këtë pjesën e TikTokut edhe merr shumë komente, cave i kthen përgjigje, cave mund të lëshë të shkoj. Ka komente që të mërzisin akoma? Ku diun që mund thon diçka që ty thua mas gjithsej kohe Piesa racizmi që vazhdon akoma. Unë kam thënë gjithmonë edhe dua ta ngrë zërin sa të jem gjallë, pa patur as turp, as një gjë, me krenari shumë të madhe që nga nëna jam e komunitetit egjiptian dhe nga babai jam labe, dhe kështu që i përcjell të dyja racat në të njëjtën, hedh kërcej valle tallava, ashtu përshëndes komunitetin egjiptian. Edhe polifonia që e këndon shumë mirë. Po, ashtu këndoj edhe vet pak këngë labe, aj sa mundem. Këtë dhe umorin dhe njatë aty. Edhe këtë pjesë, dhe më thënë, e kam vuajtur shumë akoma, po falemderit atyre që më ndjekin vërtet dhe që më nduan vërtet, që më kanë dhënë fuqi se pata një moment që thashtë të dorëzohesha. Edhe nga anë e fëmijëve që më shikonin, më thoshin, ma qa populli është Shqipëria që po ofendon, edhe burri e mori pa keq, tha, atëre unë qa jam, tha, unë jam italian, të mora ty, këta të tjere qa që nga të tërë të mirë. Je hasër më shumë parëgjykime nga italianët për nga shqiptarët dhe këtë pjesë? Nga shqiptarët që jetojnë në Itali, thua, sepse unë Itali nuk jam e ndjekur nga italianët. Unë jam e ndjekur... Për shumë, në realitet, shqiptarët që shkojnë në Itali, janë parëgjykuar njëri që janë shqiptarë e para punës, po dhe nëse i përkasi komunitetet e tjera, prap janë të parajgjukuar. Ti si e ke pas këtë... Nga shqiptarët e Shqipërisë. Nga shqiptarët e Shqipërisë. Po, që jetojnë këtu. Nga shqiptarët e Italisë janë akoma më të hapur, më të sjellshëm. Pastaj kemi pak ata të Greqisë, më vjeqe që po e them, po më godxha... Ja, okej, në vërtetë të thunë... Po, unë jam gjithmona jo që them atë që shikoj dhe atë që më vjen të këfaqet e mija. Pastaj kemi nga jugu, kemi nga veriu, por shumica janë në Shqipëri.